Se pja lon fajin vjehrrave, që s'po dojnë me jetu nusën ditë sote. Nuk dojnë me jetu me vjehrra, o prish rinia shumë. Po, unë e kom jetu me vjehrri e me krejt, i kom desht, i kom respektu, më ka desht e tëna, po tash është konga tallava. Pej djelve nuk dona kurr, po shpijat ja kum maru, tokën ja kum do, nuk dua, po dhe nesër me thonë valla s'm ka lon mami e babi sen. A mundet me të bo nusja si çike po, jotja, venin e çikës? Unë e çike të. Nuk flejn, nuk çohen ato mu pa um respektu, pa më thonë mirëmëngjes, natën e mirë, ka 10 herë n'ditë të më thirrë. Qysh i du djelt, ma shumë i du nuset. A ki nusën n'shpi tregona? Ja, veç djelt i kam familjarisht. Familjarisht një njerë, as festë as martesë, a po pritet? Po, a je ka që te? Djelt të ri, po nujnë ata në xhemje ujë, po nuset i kam apo den si janë djelt të ecë me to. A je ka që te me bo vjehër, kallzona? Po, po, gjithë. Gjithë? Po. E pse pja lon fajin vjehrrave, që s'po dojnë me jetu nusën ditë sote? Vjehrra nuk dojnë me jetu me vjehrra, se qashtu i ka ardhë funi, se veç me jetu bashkë. A gjithmonë e kanë fajin vjehrrat apo edhe nuset? Se jo, këto... Jo, la për qëtash, për qëtash ma shumë e kanë nuset. E kanë nuset? Po. Pse nuset? Pse o prish, o prish rinia shumë. Edhe ju vetë keni jetu besoj me vjehrri? Po, unë e kom jetu me vjehrri e me krejt, i kom desht, i kom respektu, më ka desht e tëna, po tash është konga tallava. Nuk është me me përpara si me sharkia që u konë u desa. Tash hallakat krejt, Po, tash hallakat ajo të. Tash kur të merr ti nusën në shpi, a ka mu përshtat ajo me rregullat tua? Si në shpi tone, po. A ka me ndru, me ndru sistemi? Ja, sistem të une nuk ka me ndru kurgjo hiç, ajo i ka drejtimin e vet, unë e kam drejtimin tem, janë të gushme, janë të respektushme, ma shumë nuk. A pret me t'i kry punë, me bo ja. drekëm ta qitë kafen në mëngjes? Hiç krejt vetë? Nuk pres. Se ajo i ka punën bo akin 7 ora, niset unë e qes kafen vetë, sa të mojnë ko, kom të durt me burë. E me qata djel po, djelve ja ku maru shpijat, si të martu, po. Pa, ja, unë pej djelve nuk dona kurr, po shpijat ja kum maru, tokën ja kum do, nuk dua, po dhe nesër me thonë valla s'm ka lon mami e babi sen. E nëse po. Nusja, këtë rast ja qet kusht o mu, o veç me mu, veç me prind. Qysh dojnë e? Atë me të hatrin nëse nuk zgjedh ti djalin. A, pet, hatru më jetë, a po kupton, po nuk, nuk besoj ato në djali si ma ban. Se kom punue për ta deri maksimum. Bash kur se pret, po. Vjen nusja ta bën. Po, po tash, dhe ishin me na këqyrë, na këqyrin. Unë për veti qysh ju kum nejt gati, dikujna duhet më nejt gati edhe mu dikush, po apet hatri s'më jet prej nuses. Se i ka punët e veta, fmijt e vet. A mundet me të bo nusja si çike, çike po, jotja, venin e çikës? Unë e çike të. E ju a muni me bo si prind për ata? Po, gjithë. Gjithë, a? Se dikush thot nuk pres me na dash, po veç respektin me e pas. Ja, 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 për qyre ku i kam qëtu në banesa, nuk flejn, nuk çohen ato mu pa um respektu, pa më thonë mirëmëngjes, natën e mirë, ka 10 herë n'ditë të më thirrë. E une tash, apo dhe më besoj se ato kurrë të keqen s'kanë me ma bo. Kurrë tradhtinë djelve të mi s'kanë me ma bo. S'ja bo. Sa nuse po i bjen që i ki? Dy. Dy. Se dy djeli kam bines, mas 18 vjeqe, tash e nuset i kam. A munesh me i veçu? Se ju dyjat i do njëjtë edhe i sheh njëjtë. Njëjta, njëjta, janë të njëjta i du, krejt njësoj qysh i du djelt, ma shumë i du nuset. Po ma shumë që tash për qëtash nuset i du, se djel. Se për shembull djelt zoti mos e boftë edhe djelt qyre janë do po janë do pisa po te djelt e mi nuk ban. Nuk ban. Ju kum thonë që kjo të ka pëlqy që to ki me marr edhe fytyrën mos me ma marr mas pare mamit e babit edhe vete. Ti ko ke vjehërr, ta më qysh me kon. I du, i respektoj, i du, i respektoj, prej meje kanë gjithçka në mirë. Ma vështirë djali që më ka dalë që atje. Që sa ku s'kon? Valla që 2 vjet. Inshallah kthehet mirë. A ka dhimë zemra kur e përcjelle për jashtë djalin? Po, se ka shku një dinar me bo për familjen e kam. Mirë, mirë. Tregona pak, cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur në jetë? Më e bukur. Se sa e ka diçka, s'ka bu të lumtun. Jo zi, më e bukur, më mirë, ma s'ka qysh me konë më bukur, po jetoj mirë. Po thu që ke ka rëndësia? Po, mirë. A është parja gjithçka? A? A është parja gjithçka? Të bën të lumtur parja? Jo, parja s'më bën të lumtur, veç me jetu mirë, me familje, me burrë, me krejt. A ki vajza, djem? Po, dy djem i kam. Dy djem, a i ki po. këtu a jashtë? Jo, një jashtë e kam, një këtu. A të ka dhimë zemra kur e përcjelle për jashtë? Boll, boll. E pse ka shku? Pse ka shku një dinar me bo për familjen e kam. A mujti me ndreq sa do pak kur shkoj atje? Ha? A mujti me ndreq jetën sa do pak kur shkoj atje? Pak, që tash e më do të. E këtu s'majke a me punu? Jo, shka me bo këtu? Shka me. masi, masi s'po ka. E ti u detyruar i thonë shka? Po, normal, në ta këqyrë jetën e vetë, po, po. E pse këtu s'po mujnë me punu, pse? Po s'po mujnë se s'kanë fabrika, s'kanë s'pi marrin, qëtu. Vështirë, a? Vështirë, puna. E cila gjë më e vështirë që të ka ndodhë ty n'jetë? Më e vështirë djali që më ka dalë që atje. Më e vështirë djali kur ka dalë në gurbet, a? Po, në gurbet, tjetër sen. Që sa ku s'pun? Vëlla që dy vjetë. Që dy vite s'ka qenë. Dhe me thonë pas ka shku pa letra, veç kështu? Po, po, në zezën, pa letra, në zezën. A ka mujtë sa do pak, ka pju qenë? Para, ka mujtë me rregullu jetën? Pak, pak diçka, po, shka po mundë, pak mund natë, tash. Kallzona pak qysh ka qenë koha, atëherë qysh e sheh ti sot? A ma mirë, a ma keq? Atëherë ma mirë o konë, po. Pse atëherë ma mirë? Ma mirë o konë, e ke punu, ke pas në bujk, ke punu, ke pas krejt, ke pas kushtet, ke pas Në to të kena e mujtë me bo, po tashti ndryshe në ardhë kushtet. Ndryshe tashti. Me cilat fjalë, fjalë kallzona e përcjellë djalin? Ai, dhe se s'muj, nuk muj. Tregona, tregona me cilat fjalë e përcjellë djalin kur shkojnë gurbet. Nuk muj, me cilën fjalë s'muj. Inshallah kthehet mirë, kalon mirë. Me familje, inshallah me s'pari të na merr familjen e vet. Për mua, qështu, inshallah e merr shoqen, fëmijën, qështu. E ti me të marrë, a shkon edhe ti? Shkoj, një një muj, po venin tem s'e la. A, një muj, dy, s'e la. Edhe pse të merr malli për djalë, po ti venin s'pe lëshojshe? Ja, nuk e lëshoj venin, shkoj i shoh, i vizitoj. Pse nuk bëta? Po, tjetër sen, Që sa ku s'pun? Vëlla që dy vjetë. Që dy vite s'ka qenë. Dhe me thonë pas ka shku pa letra, veç kështu? Po, po, në zezën, pa letra, në zezën. A ka mujtë sa do pak, ka pju qenë? Para, Po, ka mujtë po, me rregullu jetën? Pak, pak diçka, po, shka po mundë, pak mund natë, tash. Kallzona pak qysh ka qenë koha, atëherë qysh e sheh ti sot? A ma mirë, a ma keq? Atëherë ma mirë o konë, po. Pse atëherë ma mirë? Ma mirë o konë, e ke punu, ke pas në bujk, ke punu, ke pas krejt, ke pas kushtet, ke pas Në to të kena e mujtë me bo, po tashti ndryshe në ardhë kushtet. Ndryshe tashti. Me cilat fjalë, fjalë kallzona e përcjellë djalin? Ai, dhe se s'muj, nuk muj. Tregona, tregona me cilat fjalë e përcjellë djalin kur shkojnë gurbet. Nuk muj, me cilën fjalë s'muj. Inshallah kthehet mirë, kalon mirë. Me familje, inshallah me s'pari të na merr familjen e vet. Për mua, qështu, inshallah e merr shoqen, fëmijën, qështu. E ti me të marrë, a shkon edhe ti? Shkoj, një një muj, po venin tem s'e la. A, një muj, dy, s'e la. Edhe pse të merr malli për djalë, po ti venin s'pe lëshojshe? Ja, nuk e lëshoj venin, shkoj i shoh, i vizitoj. Pse nuk zgjedh me lëshu venin, s'ta shkret pe lëshojnë? Krejt pe lëshojnë, po unë s'e lëshoj, kur des. Veç kur des ki me lëshu atdheun, a? Qenke shumë patriote. Hallall të muj. Faleminderit.